Ishte zilja e shkollës ajo që i bashkoi sërish fëmijët për të filluar vitin e ri shkollor. Fëmijët u shoqëruan nga prindët e tyre, po prisnin momentin që mësuesit e tyre t'i ftojnë për të hyrë në klasë. Për ta tani më pohape një kapitull i ri, ai i nxënjes së dijes. Paralelisht me nxënësit ishin të emocionuar edhe prindët dhe mësuesit. Drejtori i shkollës fillore Kongresi i Manastirit Faik Gjoni njoftoi se në klasën e parë këtë vit shkollor startojnë 70 nxënës dhe ky numër nga viti në vit rritet. Ndërsa për faktin që nxënësit mësojnë në një objekt të përbashkët me studentët e Universitetit të Tetovës, si dhe tani edhe me studentët e Universitetit Nën Tereza, ai tha se kjo nuk ju paraqet problem pasi që hyrjet i kanë të ndara. Fillimisht ju dëshiroj nismë të mbarë gjithë nxënësve të cilët prej sot ka filluar viti i ri shkollor. Sot ishte edhe vetë sigurisht e vërejtit, ishte kënaqësie madhe, ishte ku ishin të gjithë prindë, dhe më thanë, së bashku me fëmijët e tyre, kemi objekt të përbashkët, mirë po, është krejtësisht e ndarë, s'kemi qasje, dhe më thanë, ato kanë himje të veçantë, kanë një katë të veçantë. E njëjta atmosferë mbizotronte edhe tek nxënësit që kishin filluar vitin e parë në shkollën e mesme. Ata shpresonin që ky vit shkollor të ju sjellë sa më shumë suksese. Nga ky vit shkollor pres një sukses për mua dhe për gjithë nxënësit që kanë hyrë në vitin e parë. Unë sot po ndjehem shumë mirë. Nga kjo shkollë pres që të bëhem një mjek i mirë dhe të mjekoj shumë njerëz. Drejtori i shkollës së mesme Cvetan Dimov, Besnik Ajeti, u shpresi në këtë shkollë nuk është përmbushur gjithë numri nxënësve që e kanë planifikuar, por gjithsesi gjithë nxënësve që kanë shfaqur interesim për këtë shkollë ju dëshiron fillim të mbarë. Sot vetëm nëse është 4 shtator, është fillimi i vitit shkollor 2017-2018, edhe na si çdo shkollë tjetër kemi startuar me vitet e reja në paralelet tona që kemi në këtë shkollë. Zakonisht ne kemi pasën me konkursi kemi pasë 12 paralele në nxënësve për vitin 2017-2018, për cilën 10 paraleleve që kemi mushën. Nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës bëjnë të ditur se për vitin shkollor 2017-2018, në klasë të parë do të fillojnë mbi 20.000 nxënës, ndërsa në për shkollat e mesme 17.131 nxënës të rinjë.